Sara Male është një volebolliste talentuar shkodrane e cila pasi hapat e parë dhe formimin e morën në ekipin Zinxhir të Vllaznisë, tashmë karrierën sportive po e vazhdon në rradhët e Skënderbeut të Koçës. Në ndeshjen e fundit Vllaznia-Skënderbeu, 18-vjeçare Malaj ishte ndër më të mirat e formacionit korçar, por natyrisht që emocionet që luante përballë Vllaznisë ishin të mëlla. Kjo lojë kishte emocionet e veta, sepse me lut para shoqeve që kanë pas të ish ekipit, është pak emocion se kur shef të marr pikë aty është pak e vështirë. Por që duhet me dhe në maksimumit e ekipi që jam, edhe përmesinu sa ma helt. Pavarësi se kam ndryshu ekip, edhe ata e mbështesin normal Vllaznin, por kur të lujnë fëmija, duhet me mbështet aty është kur është të lujnë fëmija vetë. Duke folur për skuadrën e re, ajo thot se djetë mjaft mirë për ngrohtësinë dhe trajtimin që po i bën klubi korçar, me të cilin ka objektiva madhor për fitimin e titullit kampion. Jam jashtëzakonisht e kënaqur, janë gjitha çka kam kërku edhe çka më kanë ofruar janë gjitha të plotësuara. Më shumë mirë që Vllaznia ka marrë diçka përsipër, edhe ashtu rrit dita ditës, sepse shumë i kanë humbur shpresat e Vllaznia, por Vllaznia mundet më çu më rikthypre. Por që besoj që ne jemi në ekip për kampion, edhe na fizikisht edhe gjithamot të kompletuar edhe më të fortë në kampionatin shqiptar. Gjithsesi në riorganizimin e shoqatës së volejbollit Femra, Vllaznia, klubi kuçeblu sidon që shumë shpejt të rikthej në shkodër disa prej volejbollistëve të saj që luajnë në klubet e tjera, përfshirë dhe Sara Malajn.